gram lënë narkotike llojit marijuana e dalin nga fshati Lazarat me destinacion Greqin, është sekuestruar nga policia rrugore Gjirokastrës. Droga është gjetur në një automjet me targa falco që po udhëtonte në drejtim të Sarandës. Pas braktisjes së automjetit në afërsi të fshatit Jorgucat nga personi që po e drejtonte, në automjet janë gjetur 4 çanta të mbushura me marijuana. Personi është larguar më pas duke përfituar nga nata dhe forcat e policisë janë vënë në ndjekje të tij. Sipas policisë, mbi bazën e informacioneve të grumbulluara në rrugë operative dhe të provave në vendngjarje, është bërë identifikimi i autorit, i cili është nga fshati Lazarat, por sipas policisë, për arsye hetimi, nuk bëhen të ditura gjeneralitetet e tij. Materialet i kanë kaluar prokurorisë rreth gjyqësor të Gjirokastrës për veprime të mëtejshme, për veprën penale, prodhim dhe shitje narkotikëve. Vepër kjo e parashikuar nga neni 283 i Kodit Penal. Kryetari